Ndalemi tani në një lajm të fundit, ka përfunduar mbledhja për reformën zgjedhore e Këshillit Politik, është zoti Ogert Bylikbashi në këto momente. Opozita bëri propozimet e saj për çështjet kryesore, ofroi konsensus. Partia Socialiste nuk ishte akoma e gatshme për të arritur konsensus për çështje të rëndësishme, duke synuar që të vazhdojë të mbajë privilegjet dhe kontrollin e saj mbi procesin zgjedhor në mënyrë që të garantojë procesin të ngjashme 30 qershorin e vitit që shkoi. Opozita nuk heq dorë nga garancitë për votën e qytetarëve shqiptar dhe për një proces zgjedhor i cili krijon besim dhe legjitimitet për gjithë aktorët në lojë, në mënyrë veçantë për ato garanci që opozita i ka tashmë në proces. Ne jemi të gatshëm për të vazhduar punën për të gjetur këtë konsensus dhe presim që Partia Socialiste të tregojë gatishmërinë për të bërë hapat e saj drejt konsensusit, siç kemi bërë ne koncesionet e nevojshme për këtë çështje. Është e gatshme opozita të lëshojë, le të themi, nga qeveria kujdestare në këmbim të identifikimit biometrik të zgjedhësve në gjithë Shqipërinë? Kjo nuk është një çështje as pazarësh politike dhe as qëndrimesh jo principiale. Tu bëhet fjalë për themelin e votës dhe bëhet fjalë për një seri garancish, të cilat ku identifikimi biometrik është një garanci esenciale, por jo e vetmja, është një sfondin e disa elementeve që e bëjnë të përbashkët. Sigurisht, kjo do të thoshte pikërisht të rritjet garancive dhe jo rënjet atyre garancive minimale që ekzistojnë sot në proces, të dominuar nga mentaliteti i votimeve moniste të 30 qershorit, ku gjithçka numëroi vet, kërkohet nga Partia Socialiste ta ligjërojë me ligj këtë gjë, pra të ketë një numërim, votim, nxjerr rezultati, të cilin e bën të gjithin vet, dhe ju keni asistuar, jeni dëshmitar për fat keq të kësaj gjë që ka ndodhur. Sigurisht Partia Socialiste mund të ketë edhe vështirësinë e madhe sepse duhet të dalë nga gjumi parizien kryeministri, i cili sigurisht nuk intereson, nuk është i shqetësuar për zgjedhjet në Shqipëri, sepse ka devizën o zgjedhje që i vjedh vet, ose konsensuse që i rënon. Propozimet që janë paraqitur u arri përsëris nuk sigurojnë asnjë privilegj për opozitën shqiptare, përveç se barazi dhe jep fund manipulimit me votën dhe tjetërsimit të vullnetit të shqiptarëve. Kjo është dhe mbetet një qëndrim parimor, i cili nuk ka mundësi dhe s'ka arsye të negociohet, dhe në këtë mes ne plotësojmë duke bërë këtë gjë, sigurisht një kusht të rëndësishëm të Bashkimit Evropian, i cili, siç e dini dhe nuk duhet të harroni kurrë, nga 5 kushte me të cilat Shqipëria ka filluar në 2016, ka 3 kushte që lidhen pikërisht me zgjedhjet, ku shkaktari, fajtori dhe përgjegjësi vetëm është Edi Rama dhe Partia Socialiste. Sot çfarë propozoi ambasadori amerikan? Më fali për pajisjen e ambasadës amerikane. Çfarë propozoi si formulë kompromisi? Dgjoni, edhe një herë, duke marrë pak nga pyetja më parshme, gjithë përpjekjet e qeverisë, pra e Partisë Socialiste, që të mbajë privilegjet që ka, mos heqë dorë nga kontrolli dhe marrja kapja e komisioneve zgjedhore, kontrolli i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe vula që do t'i jap me gjykatën e saj, tregojnë dhe pse, domethënë, pra vlerën dhe rëndësinë që ka vendimi i opozitës dhe propozimi që ne kemi bërë për qeverinë kujdestare të zgjedhjeve. Pikërisht për arsye sepse i boshllëqet që ata duan të vazhdojnë të krijojnë proces janë të mëdha. Dhe konkret nga përfaqësuesi amerikan si formulë kompromisi? Ne kemi diskutuar së bashku dhe unë falenderoj kontributin shumë të madh të partnerëve ndërkombëtar në përpjekjet për gjetur kompromis. Mbi bazën e kësaj pune kemi bërë ne koncesionet tona, por që Partia Socialiste nuk që në gjendje që pikërisht të hiqte dorë nga ato që theksoj edhe një herë janë privilegje të qeverisë mbi procesin zgjedhor, gjë që është e papranueshme. Ju e keni parë që ka ndodhur vjet pikërisht nga këto privilegje
që qeveria i shfrytëzoi në maksimum për të prishur zgjedhjet në Shqipëri. Kështu që t'ja lëmë procesit ne jemi të gatshëm që të punojmë për të arritur zgjidhje me kompromis, por pa të ceduar, siç e tha dhe zoti Vasili, nga asnjë nga garancitë e rëndësishme, themelore që do të bënin të mundur. Keni një javë pothuajse që takoheni dhe fjalia është në thonë si dhe palët dhe që po negociojnë të prezidentin, nuk lëviz askush në pozicionin e vetë, duke thënë ne bëni koncesion dhe ata bëjnë koncesion. Si do të vazhdoni të diskutoni nesër kur keni sërish një refleksione në qendrim të çështës? Le t'i japim kohë Partisë Socialiste të kuptojë pse nuk mund të jetë ajo kolegjin zgjedhor si vulën e saj të njomë për të përmbyllur tabelën e rezultateve. Le Partia Socialiste të marrë të kuptojë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk do të jetë ai institucion i turpshëm që është sot, që është pronë e saj. Jemi përpara një modeli të ri, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por nuk mund të jetë ai modeli i ri, të jetë i tëri pronë i Partisë Socialiste. Le të kuptojë Partia Socialiste që procesi i administratës, pra ngritja një administrate e cila garanton profesionalizimin dhe depolitizimin, nuk mund të jetë fals, duhet të jetë i vërtet, nuk mund të jenë komisioner të Partisë Socialiste të maskuar si të pavarur, dhe mbi të gjitha, e gjithë kjo duhet lidhet bashkë të pasgjithshmërisht edhe me garantimin 100% të identifikimit biometrik të zgjedhësve në qendrat e votimit. Në momentin kur ne do të kemi kompromis mbi gjithë këtë aks të procesit, sigurisht që hapësira për edhe çështjet e tjera është e thjeshtë, kështu që ne jemi në pritje, jemi të gatshëm që të punojmë për ta zgjidhur këtë në ditët duke filluar që nga nesër jemi të gatshëm të vazhdojmë këtë punë. Mund ta sqaroni çfarë është arritur dhe çfarë ka ngjitur ende për të negociuar? Edhe një herë janë të ndërlidhura çështjet me njëra tjetrën. Biometrika është e lidhur me administratën, ne kemi bërë qartë në gjithë këto ditët e shkuara, por edhe këto janë të lidhura thelbësisht me faktin që nuk mund të jetë në kontrollin e Partisë Socialiste e Komisionit Qendror i Zgjedhjeve, ashtu si mund të jetë gjykata. Kur të arrijmë kompromisin me këto çështje, të jeni të sigurt që jo vetëm këto shtylla të rëndësishme janë të zgjidhura, por edhe çështjet e tjera për to do të arrihet kompromisi shumë shpejt. Faleminderit. Mund t'ju shtoj edhe një element të ri, meqense ju patët shumë kuriozitet për të qenë konkret. Në rast se pranuam dhe që të ecim drejt një depolitizimi të komisioneve të administrimit zgjedhor, ky hap mund të hidhej në këmbim të një garancie të madhe që ishte identifikimi biometrik. E në rast se ky identifikim nuk kryhet, por gjithë ju që jeni shumë e thjeshtë të kuptoni që pa një garanci të tillë nuk mund të ecet në elemente të reja. Partia Socialiste kërkon kjo të mos ndodh, por të ecim elemente që përvetsojnë komisionet, pra të ligjëroj që të ketë mundësi, të ketë 100% të administrimit të komisioneve. Dhe pyetja që unë zhvilloj para jush të gjithëve. A e dini që sot të gjithë komisionet, kur Partia Socialiste ka qenë në opozit, ka pasur përfaqësimin e saj në të gjithë komisionet zgjedhore e në gjysmën prej tyre kishte drejtën e marrjes vendimeve? Por gjë është po. Partia Socialiste sot në pushtet kërkon të zhduk çdo garanci tjetër të kontrollit efektiv të zgjedhjeve dhe ta përvetsojë atë. Pra, propozimi është shumë i qartë, të hapur për të ecur përpara dhe për të përmirësuar procesin, pa lëshuar nga garancitë bazike që e kompromitojnë dhe bëjnë pis atë. Faleminderit gjithë. Faleminderit. Keni ndjekur në këtë deklaratë për media të zotin Vasili dhe Ogert Byrykbashi pas përfundimit të mbledhjes së Këshillit Politik nuk është arritur një marrëveshje edhe pas 4 orësh mbledhje. Ne do të kemi tani një komunikim të drejtë për drejtë me Ergjys Gjenca i cili ka ndjekur këtë ngjarje sigurisht gjatë gjithë kohës kemi komunikuar. Tashmë Ergjys ka përfunduar mbledhja, nuk u arriti një marrëveshje. Çfarë do të ndodhë më tej? Që është e vërtet në mbrëmjen e sotme nuk pati një marrëveshje fatkeqësisht për sa i përket reformës zgjedhore. Palët janë ndarë, po ashtu si kundër edhe në ditët e mëparshme nuk është gjetur kompromisi për sa i përket kërkesave të opozitës. Palët kanë qëndruar pikërisht në ato pozicione fillestare për sa i përket çështjes dhe kërkesës së identifikimit biometrik të zgjedhësve dhe të depolitizimit çështjes së depolitizimit të administratës zgjedhore. Mbledhja ka nisur në orën 19.
Meherë pas nisjes së mbledhjes së Këshillit Politik, dy përfaqësuesit politik, Damian Gjeknuri, Partisë Socialiste dhe Orët Birikbashi i Partisë Demokratike, janë tërhequr nga formati tradicional i Këshillit Politik dhe janë zhvendosur në një ambient tjetër të pallatit kongreseve së bashku me përfaqësuesin e ambasadës amerikane, shefin e sektorit politik dhe ekonomik Jan Crawford, me të cilin kanë qëndruar për rreth 45 minuta duke diskutuar me qëllim arritjen e një kompromisi të mundshëm. Por gjatë këtij takimi të tërhequr, Orët Birikbashi, Partisë Demokratike, ka kërkuar me ngulm që pjesë e takimit të jetë edhe Petrit Vasili, nënkryetari i Partisë Lëvizjes Socialiste për Integrim, me arsyetimin sepse palët edhe pse janë në një koalicion të përbashkët të opozitës së bashkuar, aty është një parti më vete dhe LSI-a përmes Petrit Vasilit ka dhe ajo të drejtën e fjalës për sa i përket reformës zgjedhore. Takimi ka zgjatur për rreth 1 orë 30 minuta mes përfaqësuesit ambasadës amerikane dhe përfaqësuesve të partive politike. Më pas ka ndërprer ky takim dhe përfaqësuesi i ambasadës amerikane ka zhvilluar më falenxit në këto momente kemi Rudina Ajdarin, e cila do të masim zonjtari. Zonja Ajdari, çfarë ka ndodhur sipas jush në këto 4 orë? Dua të falenderoj përzemërsisht ambasadën amerikane që u ngujua sot në këtë ndërtesë dhe nuk ndaloi deri momentin e fundit për të i dhënë zgjidhje pra reformës zgjedhore. Dhe këtë radhë, partitë politike dështuan, sepse interesat e tyre janë kaq të ngushta dhe janë kaq vetjake, janë thjesht për të shërbyer kryetarët e partive dhe bizneset e tyre dhe absolutisht nuk duan t'ia dinë për shqiptarët. Pse mendoni ju që vjen ambasada amerikane këtu, në këtë ndërtesë, për të negociuar me këta njerëz këtë reformë zgjedhore? Vetëm se duan interesin e shqiptarëve. Dhe këta sot edhe një herë janë mbyllën derën, edhe shqiptarëve, edhe ambasadës amerikane. I thanë që nuk janë gati për të bërë marrëveshje. Këta vunë një datë që ishte 31 maj dhe ishin të investuar plotësisht për ta bërë këtë gjë. Por momentin e fundit u tërhoqën. U tërhoqën sepse koha do t'i tregoj të gjitha. Koha është elementi më i bukur, më i mundshëm. Por çfarë është më e rëndësishme këtu? Që kjo reformë zgjedhore duhet ketë bekimin e shqiptarëve dhe sot nuk e ka bekimin e shqiptarëve. Nuk e ka. Edhe pse ambasada amerikane u investuar për këtë reformë, këta nuk kanë dakord pikërisht se shohin veten e tyre, kryetarët e partive, bizneset e tyre dhe nuk duan t'ia dinë fare se çfarë bëhet atje jashtë. Prandaj, patjetër që u takuam. Mos shikoni këto mediat edhe këto që dalin lart e poshtë se kush u takua dhe kush nuk u takua. Ju a them unë, u takua me Damian Gjeknurin dhe Orët Birikbashin, pastaj u takua me mua personalisht, pastaj u takuan të katërt. Petriti shkoi bëri një xhiro aty. Kështu që të tjerët ishim në fund fare bëm një bisedë të përbashkët dhe ram dakord me gjitha pikat. Për të mos të rënë dakord. Pra, këta nuk bën absolutisht asnjë lloj marrëveshje. Ran dakord. Po ja dhan pra fjalën përfundimtare ambasadës amerikane, nuk të propozuan që nuk jemi dakord. Ata ishin të investuar që sot të kishte një zgjidhje. Pra, kur kishte takimin të katërt, pastaj kur i thanë gjithë ditën që sot do bijem dakord. Dje propozova, ju thash, hajde ulemi dhe gjejmë një kompromis deri në fund të ditës. Edhe dje ambasada amerikane ishte këtu, bashkë me delegacionin e Bashkimit Evropian. Se ku e kanë hallin, besoj se ju e dini mirë. Nuk e dini? Nuk e dini se kuptoni te vetja vet, absolutisht fare te qytetarët shqiptar. Sepse ambasada amerikane nuk vjen këtu kot. Vjen këtu sepse do vërtet që kjo reformë të ketë bekimin e qytetarëve shqiptar. Dhe sot nuk e mori sepse këta nuk
nuk dua të janë ditë për shqiptarë dhe kjo është e qartë, kjo flet kaq qartë sa ju nuk e kuptoni dot, domethënë se sa e trisht është kjo gjë. Prandaj ne do vazhdojmë dhe prandaj të dashur qytetar duhet ndryshimi i sistemit zgjedhor, pikërisht prej shkaku se çfarë ndodh sot. Këta nuk duan t'ja dinë. Nëse ne nuk japim listat, nëse ne nuk ndryshojmë sistemin, këtu do ngelemi. Këtu ku jemi sot pas një lloj zgjidhje dhe këta duan vetëm të ndreqin bizneset e tyre, familjet e tyre, partitë e tyre dhe asgjë tjetër. Kjo është shumë e qartë. Çfarë do ndodh tani? Tani loja është e hapur akoma dhe nuk kemi ndryshim sistemi, por kemi një investim tjetër që ne do vazhdojmë dhe do rifutemi në lojë. Se unë dje dole dhe thash nuk pranuan as ndryshimin e sistemit, nuk pranuan as hapjen e listave, nuk pranuan as propozimin amerikan për ndryshim për sistem danez dhe sot ne pam që ata nuk kanë as marrëveshje midis tyre, sepse nuk duan që të kenë, pra nuk duan të kenë ndërhyrjen, pra mbështetjen e ambasadës amerikane, dhe çfarë bëjmë ne? Do futemi prapë në lojë dhe nuk dorëzohemi nga ndryshimi i sistemit, se këta nuk duan të dëgjojnë dhe kam për ta parë shumë shpejt që ne do kemi të gjithë mbështetjen e shqiptarëve dhe kjo gjë do ecë përpara. Tani është shumë e qartë dhe sot ne nuk arrit asnjë marrëveshje e kuptuam dhe dështuat. A mund ta dim cila është pika për të cilën dështoni? Konkretisht nga pika jemi pak të qartë. Nuk dështuam ne, e dashur. Dështuan dy partitë politike. Dështuan politika e vjetër shqiptare. Dështuan klasa e vjetër politike. Këta dështuan. Nuk dështuam ne. Shqiptarët fituan se shqiptarët janë në krah të ambasadës amerikane dhe janë në krah të ndryshimit sistemit zgjedhor. Dhe ne për këtë do luftojmë deri në fund. Pra, nëse dështojnë ata, fitojmë ne. Çfarë bëjmë ne sot? Minimumi demaskuam fytyrën e këtyre njerëzve që kam 3 muaj që flas për këtë gjë. Dhe nuk më dëgjohet fjala. Dhe unë po ja them, ja ku jemi sot, këta dështuan. Po si do vazhdojmë nesër pra? Do ulem prapë nesër në kryes. Sa herë dështojnë këta, fitojmë ne. Ti je e sigurt. Faleminderit. Kjo edhe deklarata e zonjës Hajdari, e cila në fakt është shprehur me ngritje zëri se ka dështuar klasa e vjetër politike dhe sigurisht që kjo marrëveshje nuk është arritur sipas saj për shkak të interesave të palëve. Ne gjithsesi do të kemi sërish komunikim të drejtë për drejtë me gazetarin Ergjys Gjença. Ergjys, linja për ty. Shtetet e Bashkuara të Amerikës këtu në Tiranë. Duke u kthyer përsëri, do të thënë themi ti historiku të shkurtër të pasdites sotme, mësoj dhe se fillimisht palët kishin rënë dakord, madje edhe përfaqësuesi i Partisë Socialiste kishin rënë dakord për sa i përket pretendimeve të opozitës së bashkuar për teknologjinë në zgjedhje, pra identifikimin biometrik, edhe më pas edhe një formule e cila kënaqte palët për sa i përket depolitizimit të administratës zgjedhore. Por sipas informacioneve mësohet se diçka ka ndodhur dhe mazhoranca është rikthyer qendrimit fillestar. Në të momente më pas ka filluar pikërisht gjithë ato takime me përfaqësuesin e ambasadës amerikane, shefin e sektorit politik dhe ekonomik në ambasadën amerikane, fillimisht me Ewart Bilikbashin dhe Damian Gjiknurin, më pas kësaj takimi me kërkesë të Ewart Bilikbashit është bërë pjesë edhe Petrit Vasili i LSI-s, pas këtij takimi përfaqësuesi i ambasadës amerikane ka pasur edhe një takim me Rudina Hajdarin për të rikthuar pikërisht në fund të takimeve në formatin tradicional të Këshillit Politik, po mbledhje në cilën më pas rikthimit u duk që ishte dështuar, pra nuk kishin arritur asnjë marrëveshje palët, asnjë formulë kompromisi për sa i përket reformës zgjedhore. Si kundërpata mundësi të dëgjonim edhe nga Ewart Bilikbashi, opozita i qëndron kërkesave të saj, është stoike në kërkesat e saj për sa i përket teknologjisë në zgjedhje, identifikimit të zgjedhësve, edhe më pas edhe formulës që ajo propozon për sa i përket administratës zgjedhore. Gjithsesi Ewart Bilikbashi ka deklaruar se opozita qëndron në pozicionet e saj dhe është e gatshme të vijojë diskutimet për sa i përket reformës zgjedhore. Reformë zgjedhore e cila ka marrë dhe shumë, të themi, nxitje nga përfaqësuesit ndërkombëtar, kryesisht nga ambasada amerikane
amerikane. Kujtojmë se ambasadorja Yuri Kim ka bërë deklarata të shpeshta për sa i përket nxitjes së palëve për arritjen e një konsensusi, edhe po ashtu nxitje ka pasur dhe apeli ka pasur edhe nga ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka, i cili i ka bërë thirrje, ka bërë apel palëve për të gjetur një gjuhën e përbashkët për sa i përket ndryshimeve në legjislacionin zgjedhor, një kod të ri zgjedhor i cili do të garantojë standardet dhe lirinë e zgjedhjeve politike në Shqipëri. Ndërkohë që pritet në këto momente të dali edhe përfaqësuesi i Partisë Socialiste, zoti Damian Gjiknuri, për të thënë ai prononcimin e tij, për të treguar dhe ai qasjen në gjithë këto rreth 4 orë takim të Këshillit Politik, i cili është shoqëruar me diskutime, takime, si kundër thamë pas, të veçanta dhe ku nuk ka munguar edhe themi debatet mes palëve pikërisht për këto pika të nxehta që kanë ndarë palët. Po nxim. Sërish lënë diçka për nesër Ergys, ke informacion do të vijojë sërish të mbledhja e Këshillit Politik ditën e nesërme? Nuk kemi një njoftim zyrtar për nesër, por pritet nga informacionet që kemi, pritet që pikërisht nesër të vijojë mbledhja e Këshillit Politik. Nuk kemi një njoftim zyrtar për sa i përket orës eksakte se kur Këshilli Politik do të mbledhet ditën e nesërme. Pritet që palët dhe këto orë deri në takimin e nesërme të shfrytëzohen për sa i përket diskutimeve, negociatave, rrahjeve të mendimeve dhe opinioneve për sa i përket pikërisht pikave që ndajnë palët. Pra do jenë orë intensive dhe këto deri në takimin e radhës të Këshillit Politik që do të mbahet nesër, por ende nuk kemi një orë eksakte se kur ky takim do të zhvillohet. Ko në pritje të po del në momente zoti po del ky më falni Damian Gjiknuri në këto momente, i cili do të japi dhe ai prononcimin e tij për sa i përket zhvillimit të Që do të një qeshur sot e Gjiknuri, por tym të bardh nuk ka sonte. Qeshur jam në natyrë. Po. A mund të dalësh pak më këtej aty? Shkruaj mos e bëni kështu. Zoti Gjiknuri, çfarë ndodhi? Pse nuk pati një konsensus? Dgjoj, duhet të informoj të gjithë publikun që na ndjek që gjatë gjithë kësaj kohe edhe Komisioni i Reformës Zgjedhore, por edhe Këshilli Politik ka trajtuar me shumë seriozitet të gjithë rekomandimet e Odirit, të gjithë çështjet që kanë pasur problematik palët për sa i përket zgjedhjeve shqiptare, dhe mbi të gjitha është munduar të adresojë dhe një pjesë të mirë të kërkesave të opozitës. Sot që flasim kemi një produkt, një kuadër gati të përfunduar me gjithë çështjet dhe rekomandimet e Odir, por mbi të gjitha dhe me disa kërkesa thelbësore që ditët e fundit opozita i kishte kthyer si një kusht. Pra, ne kemi gjetur hapësirën dhe do t'i përfshijmë ato. Por nuk mundet që pasi bijem dakord dhe pasi reflektojmë një pjesë të mirë edhe të kërkesave që quheshin parakusht për organizimin e zgjedhjeve dhe me dëshmitar ndërkombëtar, të fillohet dhe të çdohet duke hequr dorë dhe duke dalë me kërkesa të reja. Megjithatë, ne nuk e humbim qetësinë. Ne do të vazhdojmë të ndjekim procesin ligjor. Unë nesër do të filloj të informoj kuvendit dhe shumë shpejt do të paraqes edhe paketën aty, do të informoj Komisionin e Reformës Zgjedhore, njëkohësisht dyert dhe dritaret e komunikimit janë të hapura me opozitën për të vazhduar për të mbyllur dhe ato pak gjëra të cilat ata kanë filluar të ndryshojnë. Cilat janë kërkesat e reja e njëanshme kjo e juaja zoti Gjiknuri? Qëndrimi i saj për identifikimin biometrik në zgjedhje, që është një kusht i panegociueshëm? Unë nuk dëgjova asnjëherë, po e di se çfarë po pyesni. A keni lëshuar për identifikimin biometrik, të lutem? Ne kemi adresuar, thash, edhe kërkesat më serioze apo ato që quheshin parakushtet e opozitës. Nuk dua t'i deklaroj këtu, për arsye sepse mua nuk më pëlqen diplomacia megafon. Nuk jam tu të negociojmë nëpërmjet mikrofonave, siç bëri një koleg më përpara. Por, thash, edhe ato që para 2 ditësh i quhenin kushte domosdoshëm, ne do të marrim përsipër risqet për t'i adresuar me kushtit që të adresohen rekomandimet e Odirit mbi të gjitha një administratë e pavarur zgjedhore ku palët politike kanë garancitë të tyre. Çfarë propozuan ndërkombëtarët amerikanët? Miqtë ndërkombëtar kanë inkurajuar dialogun dhe natyrshëm do mbrojnë ato standarde
kushtetuese të arritura për drejtësinë dhe integritetin e procesit drejtësisë në Shqipëri. Kjo është e thënë qartë. Sot puna e këshillit politik zoti Dëgjoj Qinori? juve, por dhe zotin Byllybashit pak më herët, duket se ju keni arritur një marrëveshje të paktën në parim, por se nuk është se jeni deklarativ në sensin që nuk pranoni asgjë dhe nuk lëvizni, si ju dhe pala e Partisë Demokratike. Po ndërkohë, Rudina Hajdari ju akuzoi se sot keni gënjur ambasadën amerikane me qëndrimin që keni mbajtur. Tash unë nuk kush është gënjur apo jo, e din vetë të zotë të punës, nuk kam marrë përsipër një të interpretoj të vërtetat si që kuptojnë ata, por unë duhet të themi që ne kemi adresuar kërkesat që asnjë opozitë shqiptare nuk i ka menduar ndonjëherë në Shqipëri. Dhe kjo shumë shpejt do ta shikoni dhe unë do të bëj një informim shumë të shpejt për publikun me pika kush janë të gjitha kërkesat që ka bërë opozita, pjesë më të madhe të kërkesave, të cilat ne i kemi adresuar. Do ta shikoni vetë, publiku do të informohet dhe do të habiteni kur dëgjoni që një pjesë e mirë e tyre kërkesave që ata dje i thonin që pa këtë nuk ka, janë adresuar, por fatkeqësisht paketa duhet të jetë e plot. Do të thotë nuk mundet që unë të adresoj një shqetësim tëndin që ke serioz, dhe ndërkohë ti të heqësh dorë, mos heqësh dorë nga kërkesat të tjera absurde. Një gjë ju garantoj. Administrata do të jetë shumë profesionale, palët do të kenë garanci shtesë politike, do të kenë, nuk i mohohet as i drejt, le çton duam marrim ne komisioner. Skema e rekrutimit të komisionerëve është e hapur ku çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë, po e them, punonjës shteti ose jo, ka të drejtë të aplikojë për të qenë komisioner. Komisionerët do të zgjidhen me short dhe do të ketë proces ekstra teknologjik që nga monitorimi me kamera dhe procese tjera të cilat unë do t'i shpjegoj shumë shpejt. Këshillit politik? Ne jemi të hapur për çdo lloj takimi, ndërkohë ne do të vazhdojmë punën pasi Shqipëria ka nevojë për një kod zgjedhor. Opozita është parlamentare, besoj, është në të mirën e saj që të vi të na bashkëngjitet për ta çuar përpara këtë proces së bashku. Megjithatë, e kam thënë, parlamenti është legjitim, i ka votat dhe pritja nuk mund të vazhdojë pafund. Kjo do të thotë që nëse nuk vjen opozita, nuk vjen dakord me opozitën në jashtë parlamentare, do vazhdojnë të vetëm. Shqetësimeve të opozitës janë reflektuar gjitha shqetësimet kryesore të opozitës atje. Tashi se opozita ka një problem me vetingun, nuk do ta njohë, e ka njohur kushtetuta shqiptare. Keni parë ju të krijojnë ishuj drejtësie që nuk i njeh kushtetuta shqiptare, më gjeni rast. Pra, nga një anë vetingu pranohet dhe që të gjitha palët thonë po, është detyrim kushtetues dhe është në mirën e vendit pavarësisht se ka skandal, nga ana tjetër të zgjedhjet jo thotë, nuk duhet vetingu. Pra, domethënë janë disa gjëra që nuk gjejnë argument logjik kur i drejtohesh tjerëve. Të gjithë kërkesat e tjera, thash, rekomandimet do të dirit, për sa i përket depolitizimit të administratës, me garanci shtesë që do opozita atje, që të ketë njëri politik për ta ndjekur procesin nga afër, është pranuar. Edhe ato kërkesat e tjera që quheshin deri diku ekstreme, qeveria do bëj çmos për t'i pranuar nëse ato janë të realizueshme. Por thash, angazhimi është i plot dhe shumë shpejt unë do të bëj publike, jo tani, mos më kërkoni, ju do pyesni, unë do them atë që dua të them. Unë do bëj një parashtesë të gjithë pikave të cilat ne kemi reflektuar kërkesat e opozitës, pra një listë e tërë e kërkesave tyre që janë marrë parasysh. Zoti Byllybashit tha që pa identifikimin biometrik nuk vijohet më tej. Kjo gjë është arritur, keni lëshuar pe apo jo? Pastaj me kërkesat e tjera. Pyeteni, jo, se s'ka ashtu të marrësh një gjetje dhe mos do të marrësh atë të fusësh atë që do në xhep dhe pastaj tjera s'kan si. Pyeteni zotit Byllybashit të tërë. Nëse është realizuar 100% identifikim biometrik, janë dakord, kanë më pretendime? A është komisioneri zoti Byllybashit? Zoti Gjiknuri, a është komisioneri debati dhe propozimi që ka sjellë Partia Demokratike sot në Tryezë? Kryekomisioneri votohet me një shumicë të cilësuar dhe natyrshëm. Ne do të bëjmë konsultime për emra edhe me Partinë Demokratike, nëse ka vërtet kandidatura interesante dhe ata mund të aplikojnë për të shkuar drejt procesit parlamentar. Zgjedhja e anëtarëve të KQZ-s, pra komisioneri, trupës ankimit dhe trupës rregullatorit
ka pak a shumë të njëjtat procedura si zgjidhen, do lëm mbaroj një herë, çkeri vazhdon. Pra zgjidhen me të njëjtën mënyrë si zgjidhen edhe gjyqtarët e lartë, gjyqtarët e gjykatës kushtetuese. Janë pranuar shumë kërkesa të opozitës, Implementimi i teknologjisë, opozitë nuk i ka pasur ato. Kështu që thash pra, unë nuk dua ta deklaroj tani, por unë dua të them një gjë, që pyeteni ata, ja u kam pranuar teknologjinë? Po sepse unë kam një gjë, unë nuk do të flas me, unë do të bëj megafonin. Dhe unë për aq kohë, të lutem, sa ka dhe dëshmitar ndërkombëtar për ato çka kemi ofruar ne, besoj se edhe në respekt tyre unë nuk duhet të flas diçka këtu. Kodin zgjedhor brenda këtij sesioni parlamentar, se 31 maj. Patjetër që kodi zgjedhor duhet mbyllet brenda këtij sesioni, sepse duhet mbyllet dhe natyrisht do të mbyllet, sepse Shqipëria duhet ketë një kod të ri zgjedhor gati një vit përpara zgjedhjeve të radhës. Faleminderit shumë, natë mirë. Edhe zoti Gjiknuri është përgjigjur interesimit të gazetarëve sigurisht me tone më të qeta, ai është shprehur se janë përmbushur apo janë adresuar një pjesë e madhe e kërkesave të opozitës, po ashtu shprehur edhe i rezervuar, duke shprehur e duke thënë shpesh atë përgjigjen pyesni ata. Lidhemi sërish me gazetarin Ergjys Gjençaj. Po, në këtë ishte dhe deklarata e zotit Gjiknuri, i cili ka theksuar se majoranca ka pranuar një sër propozimesh të opozitës jashtëparlamentare, koalicionit opozitar, opozita e bashkuar. Megjithatë, ai theksoi në pyetjeve për sa i përket pretendimit të opozitës, ai u përgjigj përsëri me pyetje, si kundërpatëm mundësi të shihnin direkt, duke theksuar nëse ne pranuam identifikimin biometrik, ata nisën ata përçuan ata kërkesat të tjera. Pra është një diçka e paqartë se çfarë vërtet ka ndodhur brenda ambienteve të pallatit të kongreseve. Gjithsesi duket që palët nuk kanë një dakordsi për sa i përket çështjeve thelbësore të reformës zgjedhore, pra kërkesave për sa i përket teknologjisë në zgjedhja apo dhe depolitizimit të administratës zgjedhore. Gjiknuri për sa i përket depolitizimit të administratës zgjedhore theksoi se majoranca është e gatshme të pranoj dhe përfaqësimin politik të partive në komisionet zgjedhore, duke theksuar se një përfaqësues politik do të ketë edhe ai një rol decisiv për sa i përket administrimit të zgjedhjeve, por siç duket pa luajtur në pozicionin fillestar për sa i përket një administrate më të thellë të depolitizuar përveç përfaqësuesit politik në administratën zgjedhore. Gjithsesi, një gjë është e sigurt, mbrëmjen e sotme nuk pati një kompromis mes palëve për të mbërmbyllur pikërisht atë reformë zgjedhore e cila do duhet mbylli pikërisht mbrëmjen e sotme, pikërisht më 31 maj, pas një dakordësie mes palëve, ishte data 31 maj e vendosur si afati, ku Këshilli Politik duhet të dilte me një produkt në cili më pas duhet kalonte në parlament për të votuar. Kujtojmë se më 14 janar palët u mblodhen dhe formuan pikërisht Këshillin Politik dhe miratuan një deklaratë të përbashkët ku theksoi gjithë angazhimi i palëve dhe partive politike për arritjen e një reforme zgjedhore konsensuale. Por siç duket, deri në këto momente nuk kemi një marrëveshje, nuk ka një kompromis për sa i përket reformës zgjedhore. Gjithsesi, si kundërpaktën mundësi ta ndiqim edhe nga deklaratat e përfaqësuesve politik, kjo nuk është fjala e fundit dhe jo gjithçka mbaron këtu, duke lënë të hapur mundësinë e vijimit të negociatave për gjetjen e një kompromisi final. Po Enxhim. Falenderoj për këtë lidhje direkte, për të gjitha informacionet që kemi përcjellë gjatë gjithë kohës që kur ka nisur mbledhja e Këshillit, dhe ndërkohë ne shkëputemi këtu së bashku sepse